Përshëndetje miq të Klan Kosovës, po takohemi edhe sonte në orën e fundit të ditës së sotme. Mirëmbrëma për të gjithë ju shikues të nderuar. Sonte në ball për ball do të diskutohet për Fadil Vatën. Kush ishte ky burr? Çfarë boshllëku lë me vdekjen e tij? Kush e trashëgoi atë kur vdiqme 25 prill të 1990-s? Për këto do të intervistohet bashkëpunëtori i tij Ibrahim Shala. Në Kosova direkt raportohet për kulturën, Ministria e këtij dikasteri do të subvencionojë aktivitetet e pavarura kulturore dhe artistike me rreth 900.000 euro, kush fiton shumë e kush pak, do e mësojmë nga linja jonë direkte. Ndërsa nga sporti, klubi Reinvest Prishtina është shpallur kampion në kampionatin e parë në Kosovë, ky ekip në Krejt edicionin ka psuar vetëm një humbje. Ndërkaq disa nga informacionet tjera janë këto. Tema orës sonte na sjell të veçantën e Hanit të Elezit sa i përket mbiemrave. Shumë të tillë pretendohet që rrjedhin nga lidhja Ilirod Darta në shqiptare, emra kryesisht me pak shkronja, por me shumë peshë. Kryeministri Kosovari Isa Mustafa nuk e bindi komisionerin evropian Dimitris Avramopoulos që vizat të ishen para ratifikimin e demarkacionit, diçka të tillë kishte paralajmëruar para nisjes për në Bruxelles. 20.000 euro është vlera e pajisjeve që u vodhë në objektin e pa përfunduar të spitalit të Shtërpcës. Vjedhja që dyshohet që ka ndotur ditë më parë u bën në përmjet dritareve të ndërtesës. Turqia ka sulmuar disa caqe në Siri me që rast të paktën 18 luftar kord, të cilët për luftanin të ashtu quajturin shteti islamik kanë mbetur të vdekur pas sulmeve të sotme ajrore. Çdo tryezë, çdo pjatë, çdo gatim ka shije më të mirë kur gatuani me miellin Delino. Gatuaj me miellin e ri, gatuaj me dashuri. Delino. Çupi, brava, suma, emblemra të tjerë, po kaq të veçantë mbajnë banorët e Hanit të Elezit. Vetë thonë si janë mbiemra që paraqesin lidhjen Ilirut Dardano shqiptare dhe se i ruajtën brez pas brezi. Kryesisht janë mbiemra të shkurt, por pas vetës mbajnë histori. Më shumë do të ndjekim nga kronika e përgatitur nga kolegja Arjeta Dragaj. Historia ndryshoi pamjen e qytetit. Numri i banorve nuk lëvizi aq, por ata që u lindën e u rritën këtu, njihen lehtë që janë vendas. Kjo për shkak të mbiemrave që kanë. Hani i Elezit ruajti traditën e mbiemrave ilir, brez pas brezi. Mbiemra një rokësh, që paraqesin lidhjen Ilirodardano shqiptare, sipas atyre që njohin historinë, i mbietuan kohës, luftrave e lëvizjes së banorëve. Në Han të Elezit po thonë që mbiemrat i kanë autokton. Nëse bazohemi në etimologjinë vet patronimit, e gjejmë se janë mbiemra burimor shqip. Unë do t'i përmeni pëthuse të gjitha mbiemrat e kësaj treve, dhe shumica për e tërë janë një rëkësh. Janë një rëkësh. Kemi mbiemrin Pushi, Luri, Qupi, Preni, Vila, Shkreta, Dernjoni, Lusnjoni, Kaloshi, Kalisi, Kuka, Dibroni, Fida, Suma, Bajramaliu, Brava, Hasallari, Berisha, Krasniqi, Thaqi, Qajoni, Ramunka, Ljoku, Kreziu, Huneli, Gjoni, Curri, Shyti, Mici, Tuqi, Tusha, pastaj Dashi, Malici, pastaj Balazhi, Vlashi, Loqi, Kuqi, Luma, Bardhi. Qupi, që edhe vetë mban mbiemër të moqëm e të veçantë, thot që për Hanin e Elezit, mbiemrat janë aset që duhet ruajtur gjithmonë. Popit kanë lëviz gjatë historisë. Natyrisht edhe tani ka të ardhmen, por këto mbiemra që paraprakisht janë shumë të vjetër janë. Ndër breza e deri ku e mban mend kryeplaku i Pustenikut, këta mbajnë mbiemrin Brava. Baba jam kore veç në une, i ku i jethe ke i rjeqë, së rjeqë i Ramës, Rama i Selmonit, Selmon Ibrahimit. Pi Ibrahimit, që atë i ka me të Brava. Pi që atë i ka me të Brava, di. E pi atë erë që të qërë, që ashtë të kësi të ale ka, dikush në pezon bushë, e ka pa semnin e vetë, a qëtëri, këtë meren janë konë.
E gjeneratat më të reja se kryeplaku i pusenikut, që janë pjesë e arsimit atje, thonë se e din vlerën e mbiemrave që mbajnë dhe kuptimet e tyre. Është ndjesi e mirë, normal se tash sa truhet tradita, aq më mirë është edhe për gjeneratat e reja, cilat e përcjellin pastaj edhe ko mas kohe, do më thonë, me ndrimin e moteve, me ndrimin e kohërave, me ndrimin e gjeneratave, është mirë kur përcjellin mbiemrat, cilët janë autoktonë. Luan Gushi, Liana Brava, Nevzat Qajani. Ma dje sqarimin për ta, ua kam përmendur edhe nxënësve që këta të fundit ta dinë rëndësinë e mbiemrave. Quhem Refik Curri, arsimtar në shkollën Ilias Thaçi, punoj që 32 vite. Përndryshe, mbiemri im është një rrokësh, sikurse shumica e mbiemrave në rajonin tonë. Është karakteristike e mbiemrave të rajonit tonë, domethënë tonit e Lezit, sepse janë një rrokësh. Kjo do me thonë se janë mbiemrat vjetër i lirë, sepse zakonisht mbiemrat i vjetër i lirë kanë qenë një rrokëshe. Edhe mbiemrat tonë, të rrethinës tonë, kanë karakteristikë i lirë. Janë mbiemrat më të vjetër të rrethinës, do më dhe në Kosovë. E në shkollën e vjetër, të gjithë drejtorët që ndëruan, banin mbiemrat të njohur për vjetërsinë e tyre. Të vegjlit, disa e din e disa nuk kanë ide se çfarë mbiemrash mbajnë. Ani pse aty këtu ka mbiemra që dëgjohen edhe në komuna tjera, prap kryesojnë ata që mbahen vetëm në hanë të Elezit. Njomza Kuka. Njomza të pëlqen mbiemri yt? Po. E din, a është mbiemri vjetër, a i ri, a të kanë kalëtuna i herë? I vjetër se gjithë miqat e babës tem e kanë këtë mbiemër. Në aspektin e gjeografisë, shtrirja banorve me mbiemra autoktone më të veçuar në përhan të Elezit është pëthuajse e njëjtë. Edhe qyteti, edhe fshatrat e kanë lujtë traditën se mas po në këna pas në kontakt me që të themi me popu slavë, shumë pak ose hiq, edhe dita honi Elezit është një qyteti që janë shformu kresisht pas lufte, e fshatrat kanë qenë pi maheret dhe kështë në që s'ka pas mundësi mund rrë mbiemni. Edhe sot e kësaj dite, muj me thonë lirisht mbiemrat nuk janë ndryshu të populatës. Laç, Laçi, Berisha, ata muj me thonë se edhe profesioni pak mjëllë me këtë dhe e di që nuk ka pas ndryshime, si shkon me në tjera. E veti pari komunës që mban mbiemër që thot se uruajt me qindra vjetë, ndjehet krenar për këtë veçanti. Nuk jemi i tharë jasa që ti ndërëm mbiemrat, ti ndërëm emnat e vendbanime, të regojmë se historia shqiptarëve është vetëm prej kësaj periudet, amon shënë vetëm prej periudet luftës e pas luftës. Por pikërisht ne duhet të rujmë emërtimet tona të veta për të tregu të gjithëve se këto vendbanime janë vendbanime të lashta, nuk janë vendbanime siç po mendojnë sërbët se shqiptar kanë ardhur, këto nuk kanë qenë vendas. Suma madje shprehet se mbiemrat është dashuruar nga secili rajon, e të dihet se shqiptarët kanë qenë të parë në këto treva. Veç mbiemrave të banorët, krenari për hanin e Elezit, mbesin edhe emrat e fshatrave. Si pas tyre, që të gjithë janë shqiptar ose rjedhin nga fjalet shqipe të përdorura edhe qindra vite më parë. Kronika 20 e fillojmë me krajishtën e Lipjanit, fshat Kyn, në për të cilin kalojnë shumë udhëtarë që destinacion e kanë aeroportin e Prishtinës. Mungesa e shenjave aty sillte shumë probleme për ta, por tani e tutje ky problem është eliminuar. Po, më thonë, ku njerëzit kanë orë me veturat e pushtë dhe kemi thonë që qa bo, në kanë pyjtë që kanë, dhe më thonë, rruga për aeroport. E kësaj dileme për të gjitha ta që bjen nga fshati krajisht i Lipjanit e erdi fundi. Kjo pasi me vetë iniciativë banorë të kësaj ane, i vendosën disa shenja treguese në përullë kryeqet e rrugëve në fshat. Por dhe mbi shkrime që tregojnë emrin e vendbanimit, sepse të tila nuk ishte këndej pari. Për mi orientu qytetarë, dhe më thonë që kanë, që shpije në aeroport, pej Frizojt, Kaçanikit, Prizrenit e gjithë, është një fshat që lidhë shumë, do më thonë, një pikë si ur lidhëse, e shumë fshata që lidhë aeroport e shumë mangat. Derisa fshati gjendet në Odh Kryq, si pas banorve këndej pari ka lëvizje të madhe të makinave. E një gjithë të tilë, tentuan të abëjnë edhe për mes kërkesës në komun. Oshtë konë në nevajshme, na këna menu që kjo dhëtë mu konë në maherët, po s'ka pos mundësisë. Nuk jem konë kushtet, kina pravu për mes komunës me nëzirë diçka, po konë dyqysh me thonë që nuk kina mujtë sepse ka posë shumë procedura.
Këtyre nuk ju prit aktivizimi institucioneve komunale, prandaj përveç shenjave të rrugës, vendosën edhe shenja që tregojnë të mos hedhen beturina. Megjithatë, zëdhënësja e komunës së Lipianit Bukuria Zejnullahu i ka thënë Klan Kosovës se pas procedurat të tenderimit dhe pas përzgjedhjes operatorit ekonomik, brenda vitit pritet të filloj projekti vendosjes së tabelave orientuese në të gjitha vendbanimet e komunës së Lipianit. Në veritë të Kosovës, sot kanë debatuar për normalizimin e dialogut Kosovë-Sërbi deputet nga të dyja vendet. Takimi shkoj në frym të mirë. Do të ndjekim bashkë kronikën e kolegut Besnik Tahiri që sapo ka bërë gati. Në veritë të Mitrovicës, të martën pas dite u shënua një takimi rrallë. Deputet të Kosovës dhe Serbisë u therën që të flasim për dialogun që dy vendet po e bëjnë në Bruxelles dhe ndikimin e tij në këtë pjesë të Kosovës. Rigjvënësit nga Prishtina, Beogradi, duket se kanë marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, edhe pse vendet nuk u shkojnë mirë. Në shpjegim e sipër, deputetja nga Serbia Gordana Čomić tregoi se shteti i saj do të detyrohet që para se të hyjë në Bashkimin Evropian të bëjë marrëveshje finale me Kosovën. Në kapitullin 35 shkruan se duhet të ketë dokument ligjërisht detyrues me Kosovën. Kjo është pjesë edhe ujdisë së Brukselit dhe për BE-n, këtu s'ka bisedime, dhe qeveria e Serbisë pyetet për tjerë kapituj të antarësimit, por jo për atë 35, këtë e kemi në shkruar vetë ne. E Branko Ruzhiç, që vjen nga Partia Socialiste Daçiçi, ftoi serbët e Kosovës të bëhen pjesë e shoqërisë kosovare, derisa e përsëriti kushtin e Brukselit për Serbinë si akt përfundimtar në raport me Prishtinën zyrtare. Po e them për të 68-ën herë, Kosova nuk është e përfshirë si territor në bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian, por kjo nuk do të thotë që Serbia do të pranoj pavarësinë e Kosovës. Nga natyre, deputet kosovar thonë se veriu duhet të integrohet pak nga pak në sistemin e Kosovës. Sadri Ferati i LDK se Ilir Deda i Pavarur ju drejtuan audiencës në sërbisht. Duhet të jemi të lumtur që kemi të bisedojmë dhe të flasim për zgjidhjen e problemeve. Bashkëpunimi duhet të bëhet në mes të serbëve dhe shqiptarve dhe kështu të ndërtohen urat të cilat përmirësojnë marrëdhëniet Prishtinë-Beograd, sepse ky është realiteti. Derisa Deda ishte kritik ndaj kryetarëve të dy komunave të Mitrovicës. Nga uji i pishëm deri te deponitë e Bërllogut duhet të ketë bisedime për ato çështje që e lidhin këtë qytet dhe njerëzit e tij, pra të bëhet zhvillimi ekonomik. Për këto gjëra nuk i kanë parë dy kryetarë të qytetit të flasin mes vete. Interesim në këtë panel zgjaja edhe pjesëmarrja e deputetës së vetëvendosjes Donika Kadaj Bujupi. Ajo tha se lëvizja tyre do dialog brenda Kosovës me serbët e jo me shtetin e Serbisë, derisa i bëri pak reklam edhe subjektit të saj politik. Në vendin ton pritet të ndodhe ndryshime të shpejta dhe alternativa jonë qeverisë si subjekt social-demokrat, sepse unë për herën e parë jam në një audiencë si kjo dhe mendoj që është nevojshme të keni më shumë informata për subjektin ton. Nga të pranishmit kishte reagime për deputetet në Prishtinë që pse ata nuk ishin ngritur zërat për deklaratat e kolegut të tyre Daut Haradinaj, që si pas serve ka kërcënuar keq, ja më parë. Dva puta, jetore. Mer, to e njegova izja vajshta. Debati organizuar të martën e Mitrovicë do të bartët të mërkurën në Prishtinë. E dërisa deputatët debatuan në orët e vona në veri, në periferi të Prishtinës u bën bashk diplomat, politikan, artist e përfaqësues të klerit fetar për të shënuar ditëlindjen e një femre me ndikim. Se për kë bëhet fjalë, e mësojmë nga kronika në vazhdim. Ka dalë ti prez mysafirët e ftuar. Ambasadori Britanisë së Madhe, Ruri O'Connell, është një koqer i organizimit për nder të ditëlindjes së mbretreshës Elizabeta e dytë. Të pranishëm këtu janë edhe kler fetar, ndër të fundit që arrin është presidenti i vendit Hashim Thaçi. Para tyre, ambasadori britanik foli për shtetin e tij dhe BE-n. Është ndjenjë mirë që t'ju shoh të gjithëve sonte këtu duke festuar lidhjen mes Kosovës dhe Britanisë para ditëlindjes e mbretreshës. Diçka duhet të keni të qartë se edhe në momentin kur Britania do t'alë Bashkimin Evropian, raportet në mes dy vendeve do të jenë të fuqishme. E pas kësaj, i erdhi rendi edhe presidentit Thaçi, ku së pari ngreu një dolli për ditëlindjen e mbretreshës.
I pari vendit tha se shmon lart për krajën e popullit britanik. Mbretëresha Elizabeth ka qenë gjithë një shembull se si duhet angazhuar për shoqërinë, si duhet udhëhequr në kohë të mira, por edhe në kohë të vështira. Duke u ballafaquar me sfidat e shekullit 21, ne vazhdojmë të kemi bashkëpunim të shkëlqyer në mes të dy vendeve tona. Në këtë takim nuk munguan as mesazhet nga ambasadori britanik. Po presin disa ndryshime, edhe krej po presin zgjedhjet, nuk e di çka ka më ndodhur, por në çdo rast mendoj që është shumë e rëndësishme që çfarë institucioni, qoftë qeveria, presidenti, gjykat, shërbimi civil të veprojnë vetëm në interesin e Kosovës. E krejt në fund të organizimit për ditëlindjen e mbretëreshës britanike u luajt edhe muzikë angleze. Është koha tani të ndjekim informacionet e tjera të ditës të përmbledhura në një blok të shkurtër lajmësh. Kryeministri i vendit Isa Mustafa ka takuar sot në Bruksel komisionerin për migrim, punë të brendshme dhe shtetësi Dimitris Avramopoulo, por nuk ka arritur ta bindë atë që kosovarëve të lëshohen vizat pa kaluar demarkacioni. Sipas njoftimit qeveritar, komisioneri Avramopoulos vlerësoi lart progresin e arritur nga qeveria e Kosovës në luftën kundër korrupsionit, ai shprehu edhe për krajen e tij dhe të Komisionit Evropian që të ndihmojë në procesin e demarkacionit për të cilin ka kërkuar që të votohet në kuvend. Presidenti Hashim Thaçi ka drejtuar akuza shumë të ashpra në drejtim të Bashkimit Evropian si institucion e komisionerit Johannes Hahn si përfaqësues i tij. Sipas Thaçit, deklarimet e fundit të komisionerit evropian për zgjerim Johannes Hahn janë të nxitura nga Serbia. Hahn së fundi deklaroi se disa deklaratat e presidentit Thaçit dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama për Shqipërinë e Madhe nuk mund t'i bëjnë presion BE-s. Kryeparlamentari Kadri Veseli ka pritur një delegacion të deputeteve nga Parlamenti i Belgjikës. Kreu i kuvendit theksoi nevojën që mbështetja e Parlamentit belg për Kosovën të vazhdojë edhe në të ardhmen. Në anën tjetër, antarët e delegacionit parlamentar belg vizitën e tyre në Kosovë dhe në kuvendin e saj e konsideruan një mundësi për të kontribuar më shumë në forcimin e avancimin e mbetëm të marrëdhënieve mes të dyja shteteve. Ish presidentja e Kosovës Atifete Jajaga mori pjesë në një tryezë për sigurinë e Evropë që u mbajt në Maltë. Ajo ka vlerësuar se Kosova dhe vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të shihen si pjesë e zgjidhjes për sigurinë e Bashkimit Evropian. Sipas saj janë bërë 30 vite që kur rajoni ka përfituar nga angazhimi i jashtëzakonishtëm i Bashkimit Evropian dhe tani rajoni duhet të shihet si diçka më shumë se një rast studimi dhe të bëhet pjesë e zgjidhjeve, veçanërisht në luftimin e të gjitha llojeve të ekstremizmit. 42 zyrtarë të lartë publik dyshohet se ishin fokusuar në interesin e tyre personal, pasi ndaj tyre janë ngritur 28 kallëzime penale. Shifrën e ka bërë të ditur drejtori i Agjencisë kundër korrupsionit Shaip Havolli, i cili në Komisionin për Legjislacion e prezantoi raportin e këtij institucioni për vitin 2016. Komisioni për punë të brendshme, siguri dhe mbikëqyrje të FSK-s do ta procedojë në kuvend projekt ligjin për FSK-n. Kryetari i këtij komisioni, Daud Haradina, i ka thënë se kryesia e kuvendit e ka dërguar këtë projekt ligj në komision, por pas qaruar se çka duhet të bëhet me të. Edhe deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Recep Selimi e ka mbështetur procedimin tutje të këtij projekt ligji, me që rast ka shtuar se vetë presidenti nuk ishte i sinqert me kërkesën e tij. Zëvendës drejtori i së ashtu quajturës Zyre Serbe për Kosovën, Ljubomir Marić, tha sot se Universiteti i Prishtinës me selitë përkohshme në Mitrovicë mbetet i serbëve dhe në sistemin e arsimit të lartë të Republikës së Serbisë. Ish ministri serb në qeverinë e Kosovës, këto deklarata i bëri në një ceremoni për shënimin e ditës së studentëve në Mitrovicë. Do të cilim tani një lajmë të fundit që na vjen nga zyra për informime me qandrës klinike Universitaret Kosovës e që ka të bëj me gjendjen shëndetësore të ish kryeministrit Bajram Recepit. Aty thuhet se komisioni në takimet e vazhdueshme që ka mbajtur lidhur me gjendjen shëndetësore të ish kryeministrit ka konstatuar se ati i duhet një trajtim që të filloj fazën e rehabilitimit në një institucion të specializuar dhe atë jashtë vend.
Irlandit. Institucionet e Republikës së Kosovës për krahur edhe nga ambasada turke në Kosovë dhe shteti turk pas rekomandimit të komisionit ka udhëhequr gjitha procedurat ligjore në fuqi. Zoti Recepi është nisur për në Turqi ku pritet vazhdoj me fazën e rehabilitimit mjekësor në mungesë të një institucioni të specializuar në Kosovë. Në Kosova direkt sonde do të raportohet nga qendra e kryeqytetit, do të flasim fakt për kulturë. Ministria për kace ka ndarë subvencionet për disa projekte, por sa është kjo shumë? A është e mjaftueshme, kush përfitoj, do e mësojmë pra nga linja që do e kalojmë tani tek kolegu ynë Rilin Matoshi. Përshëndetje kushtrim, përshëndetje miqtë të Plan Kosovës. Pikërisht për subvencionet që ka ndarë Ministria e Kulturës në fushat kulturore, do të flasim sot me zëdhënësin e Ministrisë së Kulturës, zotrin Due Uka. Zotri Uka, faleminderit që jeni pjesë orës së fundit. Mund na flisni më shumë për këto subvencione, për çka bëhet fjalë konkretisht? Po, Ministria e Kulturës sot ka shpallë rezultatet e thirrjes publike për projektet fushës kulturore dhe artistike, pas vlerësimeve dhe punës të madhe që ka bë, që kanë bë komisionet brenda Ministrisë Kulturës, ne sot e kemi bë publike rezultatet dhe ka rezultuar se skena kulturore e pavarur dhe institucionet e kulturës janë ndihmuar me 900 mijë euro, duke mos përfshirë këtu edhe ndihmën që ne i bëjmë vazhdimisht kulturës, siç është për shembull Bienalja e Venedikut ku kemi investuar 160 mijë euro, ndihma në botimin e librave, në blerjen e tyre në revistave të tjera. Ka një rritje të ndjeshme të përkrajës për jetën kulturore dhe gjithë kjo është në funksion të avancimit më tej të jetës kulturore në vend dhe njëjës saj sa më gjërë në rrafshin ndërkombëtar. Sa ka qenë numri atyre që kanë apliku edhe sa dallon prej viteve tjera? Pa dyshim, kërkesat janë jashtëzakonisht më dha, nuk mund të them këto saksisht, po di që diku afër 1000, nëse zgabohem, kërkesa. Komisionet kanë punuar një kod qatë dhe kanë vlerësuar këto që janë shpallë. Ka një rritje të ndjeshme të përkrajës, për, sidomos për institucionet e kulturës venit, institucionet publike, për cilat ne kemi një vëmendje të veçantë, teatrot e qytetit, teve skena pavarur e filmit, e muzikës, e panajirëve të tjera. Po. Kur jemi te teatrat edhe kur jemi te këto aplikimet gjithmonë ka dhe të pakënaqur, ne e kemi edhe një lajm edhe nga teatri i Verizajit që janë të pakënaqur me shumën që ndoshta jo është nda. Cili ndoshta është komenti edhe qëndrimi juaj, do të më kanë më shumë kjo shifër që i nda teatrove zakonisht kanë shfaqje të ndryshme që të cilat i paraqesin. Sigurisht se ka të pakënaqur, po komisionet kanë punuar mbi bazë të mundësive buxhetore që ka Ministria e Kulturës, ne do t'i trajtojmë me seriozitet çdo rast të pakënaqurve dhe do të punojmë që pas rishikimit të buxhetit ne bëjmë ndoshta edhe një thirrje të re dhe të ndihmojmë tutje jetën kulturore si ato të pavarës si ato të institucioneve publike. Në qenë se thatë që aplikimi ka qenë i madh, mojmë me thanë që na pret një vit i gjatë me gjërat e ndryshme kulturore dhe artistike që kanë me na përcjell gjatë tërë vitit apo si të tjetë? Po, sigurisht në bazë të asaj që kemi parë sot është se ka një gamë gjërë aktiviteteve që do të zhvillohen në Kosovë, është e mirë që aktivitetet nuk janë të përqendruar vetëm në Prishtinë, ka aktivitete në secilin qytet, në secilin komunë dhe kjo e bën jetën kulturore edhe artistike më dinamike dhe më interesante dhe një mundësi më shumë që qytetarët të përjetojnë frytet e kulturës që zhvillohen në këtë vend. Përveç këtyre aplikimeve që janë bërë, flasim pak ndoshta edhe për trashëgiminë edhe për disa projekte të cilat ndoshta akoma s'janë realizuar, duke ditë siç është rasti i operës, është rasti e po edhe trashëgimisë, duke ditë që Prizren është premtu shumë që kam investu, diçka do të ndodhë me këto projekte, ka diçka konkrete që mujna me nda me shikusit tanë? Sa i përket trashëgimisë kulturore, ne e themi dhe e nënvizojme për qësit plot që ka një avancim dukshëm të projekteve dhe të përkrajës financiare, është i raport që Kosova ka një parke arkeologik, parke në arkeologik Ulpiana, ne po ashtu popunojmë si vjetë që të fillojmë me ndërtimin e Muzeut Historisë Natyrës, për cilin procedurat janë duke vazh
vazhduar dhe po ecin sipas dinamikës së paraparë. Gjithashtu përkraja për trashëgimin kulturor në Prizren është në nivelin e duhur dhe po punojmë që të rregullojmë edhe legjislacionin bazë dokumentet bazë për shkumet u tje me të. Sa i përket teatrit, operës, baletit, si shkim njëftuar shpesher, ne kemi tentu një kod gjatë gjem një zgjidhje me komunën e Prishtines për këtë projekt Transition të kulturës Kosovës. Pas përpjekjeve të vazhdushme, ne nuk kemi mund gjem një kompromis dhe jemi këthyër të pika ku e kemi gjetën, që është ajo të fakulteti i arteve dhe po shpresojmë që si vjetë kemi një detyrë projektuese për të fillu pastaj me procedurat tjera të ndërtimit. Komisionet tona janë duke punuar që të bëjnë këtë punë. Përveç këtyre, keni lidhë dhe bashkëpunime edhe me Shqiprinë, duke ditë që ka aktivitete ndryshme. Do të ketë edhe këtë verë edhe gjatë vitit, edhe si do të jetë, duke ditë që në disa raste apo në disa lëmi edhe kanë dështu si lloj bashkëpunime? Jo, kalendari i përbashkëkulturor i cili... Kështu funksionu? Po, absolutisht, thuja si 100% realizohet. Gjatë muajt majt do të ketë aktivitete në Prishtinë e Tiranë, do të ketë konferenca për Anton Pashkun. Tashtë këtë muaj ishte java bibliotekës, po ashtu ka sër aktivitetesh në fusha tjera, teatrit, librit, galerisë, tjera. Dhe nuk mund të flitet absolutisht për dështim, por kjo është një kalendar jashtëzakonisht i dobishëm që ndihmon kulturën shqiptare kudo që krijohet ajo dhe krijon mundësi që aktivitetet e realizuara këto të njihen edhe në Shqipëri dhe ato që bëhen atje të njihen edhe në Kosovë. Ju nderoj, faleminderit shumë për kontakt. Ishte kënaqësi, faleminderit. Shikues të Klan Kosovës, kjo ishte e tëra, linja për ju në studio. Mirë, Rilin, të faleminderit nga ju dhe nga mysafiri, pra për gjitha këto informacionet që datë sonte në emisionin. Flasim tani për një projekt kapital i cili ende pa filluar ndërtimin ka ngjallur dyshime. Opozita në PEJ po e akuzon pushtetin se ka lidhje me konsorciumin të cilit i abesoj ngritjen e projektit turistik të quajtur Boria. Bjeshkëve të Koparnikut, 20 km nga qyteti i PEJ-s, pritet të zhvillohet projekti turistik Boria. Për këtë, komuna tashmë zgjodhi konsorciumin italiano-sloven Leitner e Filav SA, por ende pa filluar punët në teren, dikush ka plot dilema. Dega e AAK-s në PEJ ka dyshime në njërën nga kompanit e konsorciumit fitues. Leitner dihet kush është, po Filavi kush është. A ka kompania Filav kapacitet për të bërë investim për 54 milionve? Kur ajo nuk ka asnjë dëshmi që ka kapacitetet nevojshme për këtë filloj investimesh dhe që ka ndo një potencial as përvoj për të siguruar këtë filloj investimi. Njohuri për kompaninë e dytë të konsorciumit nuk kanë as në komunën e PEJ-s që zgjodhën fituesin, por për ta mjafton të dihet bardhësi i projektit. Jo, Leitneri është kompani italiane, e cila operon në gjithë botën, dërsa për Filavin, sa i përket vlerësimit që e kam bërë komisionin, nuk kemi ndonjë informat, sepse jo në marë ekskluzivisht me liderin e konsorciumit, sepse ashtu edhe e dikton ligjë. Në AAK kanë ngritur dyshime edhe për përfshirjen e personave të afërt me LDK-n në këtë projekt. Bëhet fjalë për Valmir Krasniqin, që sipas Gashit ka konflikt interesi mes konsorciumit fitues dhe kompanisë që bëri fizibilitetin. Ky djali Valmiri në Facebook-un e vet shihet që ka qenë student i HSO Universitetit. E që ky HSO Universitet e ka bërë planin e fizibilitetit dhe ky me ta ka lidhje të afërta. Për këtë nuk duan të komentojnë gjatë në komunë, ani pse nuk e kundërshtojnë afërsin politike. Gati edhe 20% e elektoratit janë të afërt me LDK-n. Nuk parasho asnjë problem këtu. Klan Kosova i ka shkruar dy kompanive në adresat e tyre elektronike, por asnjëra nuk ka kthyer përgjigje rreth dyshimeve të ngritura. Sipas AAK-s, me gjithë këto parregullsi, Boria vështirë se do të realizohet. U bën 7 vjet që kur nisi të ndërtoj, por ende pa u hapur, spitali i shtërpsës mbeti pa invertar. Orman e shtretër, në vlerë prej rreth 20.000 euro, u votën nga persona ende tashpërtar spanjor, policia është duke u marrë me rastin. Disa aldritare kanë mbetur të hapura në objektin e pa përfunduar të spitalit të shtërpsës i cili gjendet në fshatin Biti e Ullët.
Në përmjet tyre, po pretendohet se para 12 dite, hajnat nxorën inventarin nga ky objekt i lënë në gjysma. Për vjedhje në spital, policinë e njoftoi Asko Nikolçevic, në punës financiar i këtij spitali. Personi i përgjegjës ka raportuar se janë vjedhur një sasi e krevetave, pajisjeve të ndryshme, kreveta, hormone, material sanitar, në vleft prej afër 20.000 euro. Nga ajo ditë, hetimet për këtë rast i ka filluar dhe po i zhvillon sektori i hetimeve rajonale të policisë së Ferizajt. Është në fazën fillestare, është duke mbledhur informata nga dëshmitarët, nga viktimet. Përveç që nuk është gjetur akoma fajtori për vjedhjen e mundshme të pajisjeve në këtë spital, askush nga komuna e Shtërpës nuk qej gatshëm të tregojë më shumë rreth këtij rasti. Kryetari i komunës së Shtërpës, Bratislav Nikolić, dhe dy nën kryetarët e poksaj komune aktualisht nuk gjenden në vendin e punës. Ndërkaq, kabineti i kryetarit nuk pranuan të flasin para kamere apo të japin detaje për këtë rast, me arsyetimin se nuk mund të flasin pa praninë fizike të kryetarit. Ndërkaq, drejtori i shëndetësisë, zotëri Sabri Murseli, ju shmangi intervistës duke thënë se është përgjegjës vetëm për mjekësinë primare. Edhe drejtori i spitalit Dejan Mergjinas ishte i paqëshëm për Klan Kosovën të hënën e të martën. Spitali i Shtërpës ka filluar të ndërtohet në shtator të vitit 2010 me mjetet të qeverisë së Kosovës. Pronarët e kafeterive në Gjilan vendosën që t'i rrisin çmimet, por kjo gjë u kundërshtua nga Agjencioni Kosovar i Konkurrencës. Edhe pse ky vendim në fakt nuk u pa keq nga qytetarët. Kushton vetëm 50 cent në Gjilan. E ky çmimi makiatove nuk po sjell fitime kafeterive në këtë qytet. Andaj disa nga to vendosën që t'i rrisin për 20 cent çmimet e disa prej produkteve që i shërbejnë. Por ky vendim i tyre u kundërshtua nga autoriteti kosovar i konkurrencës, pasi sipas këtij të fundit nuk lejohet rritja organizuare çmimeve. Kafexhit thonë se nuk u organizuan, por vetëm disa prej tyre arritën një marrëveshje për këtë gjë. Nuk ka qenë organizim. Kemi pajtu disa kafe bara, disa, për së rizapet. Kemi pajtu që me rritin e kostove që i kemë, që është rrima e artikut e tjerë cilët i kemë neve, me të vekja dhe pjetë edhe ushqimore, që kemi gjithë arsyshme me i rritë, kemi menu që është arsyshme me i rritë. Madje si pas Enver Malokut, vendimi AKK-s është i pa drejtë. Po më duket pak ironike se për çmimet elementare të jetës, kostove të jetës, të ekonomisë familjare, nuk po reagojnë, po reagojnë për diçka që mund me uçujt luksoze, që është hoteleria. E vendimi i tyre me çdat normal, unë e konsideroj pa drejtë. E në AKK thonë se kafeterit mund të rrisin çmimet, por vetëm individualisht. Zëvendës kryetari i komisionit të këtij autoriteti, Ahmet Krasniqi, tha se fiksimi i çmimeve nga një grup është ndaluar me ligjet në fuqi, derisa individualisht mund të vendosin çfarë do çmime që donë. Megjithatë, këtë vendim të kafeterive gjilanasit nuk po e shohin si problem. Që është në rregull, për shkak që ata kanë argjime dhe kanë nuk është produkt bazë dhe është produkt që është me një farë forme të luksit, nuk e kemi patjetër. Bile dikush po thot se çmimet duhet të rriten më shumë se 20 cent. Shumë e rëndësishme rri çmimin. Edhe kisha bën herë, ajo 70 cent, 80. Edhe klientë të tjerë të këtyre lokaleve thonë se 20 cent nuk luajnë rol shumë të madh për produktet e luksit, andaj është shumë e arsyeshme edhe rritja e çmimeve për to. Është koha për parashikimin e motit. Vanessa, mirë se erdhe. Të shohim grafikën që paraqet motin për ditën e nesërme, sa i përket vendin tonë në Shqipëri. Mirë gjeta. Mirëmbrëmat edhe nga unë për gjithë shikuesit e orës së fundit. Nesër mbi vendin tonë do të mbajmë motë kryesisht ikpjellët dhe mrezit e diellit. Temperatura minimale për sa i përket territorit të Kosovës do të shënoj, e shohim pra edhe grafikën e Kosovës, pra do shënoj nga 3 gradë në Mitrovicë, Kryetqytet dhe në Ferizaj. Kurse nga pjesa mbetur ditës, temperatura do të ngriten, ku shohim që Gjilani do të mbajë temperaturën më të lartë deri 21 gradë, mirëpo Gjakova me 1 gradë më shumë do të jetë vendi me temperaturë më të lartë deri 22 gradë. Motin ngjashëm, sikur se tek ne, pritet të mbajë edhe në Shqipëri. E vendi me temperaturën më të ulët për sa i përket Shqipërisë do të jetë Korça deri në 1 gradë dhe do të vazhdojë deri në 8 gradë në qytetin e Shkodrës. Kurse nga pjesa mbetur ditës temperatura do të ngritën, ku shohemi që Elbasani, Berati dhe Saranda do të jenë vendet me temperaturat më të larta deri në 22 gradë. Sot janë bërë 27 vjetë nga vdekja e Fadil Vatës.
kush ishte Fadil Vata, çfarë roli pati ai në mobilizimin e shqiptarëve kundër Jugosllavisë, e në çfarë rrethana është vdesh, do ta mësojmë sonte në Ball për Ball. Mysafiri Shkodra nga Iraku për të folur rreth kësaj teme është Ibrahim Shala, shok i Fadil Vatës, i cili aktualisht është zëdhënës i FSK-s. E duke qenë në këtë pozitë, Shkodrani nuk e besoi se do ta lëshoj pa e pyetur edhe për shndrimin e FSK-s. Apo jo, Shkodran? Gjithsesi, Nagila, falenderit shumë dhe juve zotëshora që keni arsyet. Mirëmbrëma juve dhe shikuesve të TV Klanit dhe faleminderit për ftesë. Kam marrë shkas një ftesë në përvetorin e 27 vdekjes së Fadil Vatës. Fakt, ne kemi parë, kemi lexuar, por kemi dëgjuar shpeshherë që flitet për të, por ju si bashkëpunëtorit i bashkëpunëtorë, na tregoni më shumë se kush ka qenë Fadil Vata. Keni të drejtë, ju gjenerata më re, se koha e bën vit të vetën, vitet kalojnë dhe gjonat ka pak si kur harrohen. Mirë po për ne bashkëpunëtorët dhe shokët e Fadilit, kjo ngjarje dhe veprimtaria e tij dhe kujtimi për to çdo herë është i gjallë dhe është i freskët. Disa dhonat përgjithshme për fillim, Fadil Vata është i lindur në vitin 1962 në fshatin Sallagrosht, komuna e Suharekës. Është fëmiu i parë, djalë, i Bob Nebiut dhe nën Tahirës. Fadili ka kry shkollën fillore në Moshtisht, sepse ata kanë qenë paralele ndarë dhe prej klasës 6 kanë orë në Moshtisht. Dhe aty për herë të parë na me Fadilin jemi njoft në klasë 6, sepse kemi qenë një gjenerat me te. Pastaj kemë posë fatin që të jemi në shkollë të mes me bashkë dhe kemi qenë një drejtim, atëherë ka qenë arsimi mesëm i orientum në shkollë të mesme jetë are në Suare, kemi qenë në drejtimin biologi kimi, ky drejtim atëherë i mbledhte në zonësat më të mirë të qendrës. Aty ka nisë pastaj aktivitete, zotit Vata? Edhe pak, Fadili rrjedh për një familje me traditë patriotike, që nga gjyshi i ti që ka qenë aktivist Rom Maslani, pastaj djali hoxhës e ti Riza Vata ka qenë student në Zagreb, ka qenë student i filozofisë dhe historisë dhe ka qenë aktivist në Zagreb edhe në shoqatën e studentëve shqiptarë atje përpjekja. Dhe ky qysh i ri do thotë ka marrë konceptet e para politike dhe ka kriju pikpamjet e para politike për realitetin e jetës politike dhe pozitën e shqiptarëve në Jugosllavi, po flas për vitet 1977-78. Fillet e para të organizimit ilegal për neve fillojnë në Suarek, në gjimnazin Jeta Re, ku jemi unë, Fadil Vata, Halil Krasniqi, Shemsie Elshoni, Nasser Selimi, është Sadik Halitjoha dhe shumë të tjerë që tash ndoshta nuk do të mundi me i përmend të gjithë. Dhe ne këtu zhvillojmë dhe organizojmë një grup, grupi organizuar ilegal për veprimtari kombëtare kundër shtetit Jugosllav dhe për të realizuar të drejtat e shqiptarëve. E vlen të theksohet, sepse edhe është e nevojshme të theksohet, se shtrohet një pyetje shumë e natyrshme, se kur flasim për fillimin e vitit 1978, pastaj 77, pas shkollës së pas kushtetutës së vitit 1974 të Kosovës, udhëheqja krahinore, po edhe udhëheqja e Federatës dhe Serbisë, proklamonin se çështja shqiptore në Jugosllavi është zgjidhur më së miri, po jo vetëm me shqiptore, po edhe të gjitha pakicave në Jugosllavi. Dhe tash këtë tezë e arsyetonin të gjithë, udhëheqja politike e krahinës, që kove të fundit e kemi ndëgjune për disa intervista zotin Vlasi që profesion pikrisht atë kohë dhe atë politikë, por këtë mendim e mbëronin edhe profesorët universitar të cilët me çdo kusht donin të mbushnin menën në rini se kjo çështje është e zgjidhur më së mirti në botë dhe nuk ka më çka kërkohet, është e konsumuar kjo çështje. Pikrisht është më rëndësi për të shpjeguar se si disa të rritë shkollës mesme morën shkas për të organizu ilegalisht dhe me vepru kundër këti sistemi,
për të realizu të drejtën kombëtare. A ka qenë Zoti Vata, pra Fadel Vata në atë kohë nismetari ose prisi i këti grupi? Jo, a i ka qenë antor, prisi grupit kam qenë une, por a i është bashkë themelus me mu, me Halil Krasnicin, me Shemsi Elshonin edhe me tjertë. Po, tash është vetëm një fjali ta spjegoj se nisja, shkoku, përshka se njerës nuk i hynë organizimit ilegal edhe me vun jetën në shërbim të diskojt vetëm përshka këtë një avantura, këtë kjo. Do thotë, ne në debotet tona, konstatonim se si ka mundësi që Kosova dhe pozita e Kosovës të jetë e barabartë me republikat e tjera, po të njëjtën kohë edhe të jetë pjesë e Serbisë edhe e Federatës. Si është çështja kombëtare më e smirti e zgjidhur në Jugosllavi, kur shqiptarët vetëm në territorin e shtetit Jugosllav Federatës Jugosllave ishin të cuptuar edhe në katër njësi, në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi edhe në Preshev tash, pastaj plus pjesa tjetër në Shqipni. Do të thotë kjo, me logjikën e shnosh, me ato që ka lexonim ne, nuk i bindë të taman dhe ne vlerësonim se kjo është demagogji dhe realiteti o tjetër dhe duhet veprojmë. Si grupi organizum me veprimtarin që kemi bona, në vitin 1979, në nëntor të vitit 79, ne dhe konspiromi si grup, jo vetëm grupi jonë, po duhet të theksoj që mës t'i bi shumë shkurt për shkak të kohës, në momentin kër ne organizohemi si grupi legal në Suharek, ne ishim të vedishëm se nuk jemi grupi i vetëm, nëse disa shtysa dhe disa ide në kanë shtyjt që ne të organizohemi, sigurisht se edhe në grupe tjera, në qytete tjera, do të ketë grupe të njëjta të organizohemi. Duke kërku na këta bashkë mendimtarë, pastaj bim me grupin e studentëve të organizumë në Prishtinë, në Ferizaj, në Shtimje, në Lipjan, në qytetet tjera, dhe ne fillojmë dhe koordinohemi në veprimtarinë tonë. Për shkak këtij zgjerimi dhe këtij aktiviteti, ne bim në burg një pjesë këtij grupi. Edhe Fadel Vata? Fadil Vota merret në hetuesi. Ne dënohemi me burg, dënohem une, dënohet Besim Baraliu, Rahman Lugaziu, Rushdi Saramoti, dënohen pastaj shok nga Ferizoj, janë... Po, se ka shumë, pastaj mi përmen emra... I përmeni se janë emra që njihen sot, Hajdina Bozi, Gjabir Morina, Amrush Gjemoljet e tjerë, që ndoshta ta... Qëfar pozite ka pas me pas Fadil Vota në Levizien? Në vitin 1980, Fadilin dhe shumë të tjerë, mas i përfundojnë shkollën e mesme, ka qenë një regullë që me herë të merë në shërbim ushtarak, djemtë. Dhe këta kanë shku në shërbim ushtarak. Në gjorjet e vitit 1981, Fadilin e gjojnë në shërbim ushtarak. Pastaj a i kthehet këtu në pushim, taman në kohën e demonstrata, merë pjesë në aktivitetet ndryshme dhe kthehet prapë në shërbimin ushtarak. Në shërbim ushtarak a i arrestohet, bashkë me Murat Bytyqin dhe shok tjerë. Hetuesia ti zhvillohet nga hetuesia ushtaroke, nga oficer dhe general të shërbimit ushtarak, dhe a i dënohet në vitin 1981, dënohet në prej gjykotës ushtaroke në Beograd. I merë 60 burg atje. Vlen të theksohet se Fadili me shumë guxim, po edhe me argumentet forta shkencore edhe historike me këto, edhe në gjykotë, ashtu si në hetuesi, e mbron domosdoshmërinë e realizimit të së drejtës Kosovës Republikë. Nga këtu pastaj dërgohet në burgun e Pozharevcit për dëvujt dënimin, dhe nga këtu Fadili tash bie në kontakt me të burgosur tjerë politikëve primtarë të televizijës ilegale, që sot janë emrat njohërë dhe personalitete. Në burg, përshka këtë sjelive të ti, inteligencës e ti, ngritjes e ti intelektuale, a i shpejt e fiton simpatin e shokve të burgut dhe, si me thonë, e merë pozitën e udhëhecit të shpirtëror, e lideri shpirtëror mrena në burg dhe ka qenë personalitet dhe figur që ka imponu. Aje, Fadili ka qenë shumë i ngritun dhe duhet të theksoj këtu se vokacionit i ka qenë filozofia politike,
dhe ai qenë në gjimnaz për të lexuar sa më shumë filozofi, përveç që ka njoftë të serbokratishtën, ka studiu edhe gjermanishtën dhe qenë shkollë të mesme ka njoftë gjermanishtën, ku është morë me studim të filozofisë politike dhe të literaturës revolucionore të kohës. Çfarë pozite ka pasë në atë kohë, Lëvizje? LPK më pas, ka qenë drejtor? Ende nuk kemi më rrinë të televizja. Nuk kemi fajna që Fadili ka një veprimtari kaqtë, mo një jetë kaqtë shkurt dhe një veprimtari kaqtë gjatë. A i ka jetu gjithsejt 27 vjetë. Po i bje edhe pak shkurt, mase që kemi punën e kohës në të limitume. Në burg ai smuhët nga kanceri, ka kancer në moshkrisë, sepse trajtimi ka qenë i rënë dhe mizor, bëhet operacion në burg edhe ku i dobësohet gjendja shumë. Ajo që ka vlenë theksohet se është i vetmi ndoshta prej burgosurve politik që dy herë ka dhënë intervistë edhe me propozimin e shokëve, ka dhënë një intervistë për Arenën e Splitit, atëherë një revistë edhe për Borbën, ku pikrisht edhe në këto gazeta, edhe në këto intervista nga burgu, a i mbron platformën e kontore edhe të drejten edhe nevojen për të realizue statusin e Kosovës Republikë. Çfarë epiteti jep? Pasi del nga burgu, a i meherë kyqet në rrodhët e ilegales edhe fillon në veprimtarinë e vet ilegale, sepse lëvizja ilegale në vitin 1985 kishte pësuar një goditje shumë të rëndë me arrestime të mëdha, fillon një restaurim dhe riorganizim i saj, fillon me Sadik Halitjan dhe të tjerë, pastaj edhe Sadik i largohet dhe pikrisht në këtë kohë vjen Fadil Vata bashkë me Afrim Zhitin, që më vonë këta, prej këti momenti do t'jenë udhëhesit kryesor të lëvizjes ilegale. Fadil Vata, LPK-s pra? Jo, LPK-s, por në përgjithësi e quajmë ne Lëvizja Patriotike Ilegale. Ky është sekretar politik, ndërsa Afrim Zhitia është sekretar organizativ. Si sekretar politik dhe organizativ Afrimi vritet në nëntor të vitit 1989, ndërsa ky vdes të 90-ën. Ajo që ka du të theksoj këtu është se këta të dytë kanë qenë shumë vizionor, shumë larkëpom, që kanë qenë të rol në levizjen e tjilë ilegale. Unë shprehi një bindjen time se sikur Fadil Vata dhe Afrim Zhitia të kishin qenë gjollë të e në vitet 92-93, kur merë drejtim edhe levizja legale politike këtu në Kosovë, me kontributin e tyre, me larkëpomsin e tyre, e tonë levizja politike komptore do të merte një drejtim tjetër, sepse këta nuk kanë qenë pjesë e mendimit dogmatik, por kanë qenë pjesë e mendimit shumë të opër. Ka ku shenë zëvëndsuar këta me pas, kur është vrarë Zotë Zhitia dhe ka vdekur Fadil Vata? Ku që ka marë pozitat e tyre? Pozitat e tyre, ma shumë në atë kohë kanë kalu, ka qenë Ramadan Avdiu, kanë qenë një pjesë tjetër e organizatës ilegale këto. Mirë po, udhëheqja pastaj me pluralizmin partijak që kryohet këto, udhëheqja bartët në Zvicër, mbohën disa në Zvicër mbohët një konferencë e madhe e LPK-s dhe atje Fadili tashkon shfrytëzon rastin edhe për të ushëru edhe bëhet pjesëmarrës në atë konferencë. A është trashëguar më pas kjo pozitë, pra ose ka qenë bazë lashtë me drejtorin politik? Pastaj që është trashëguar nga Behadin Hallaçi, do të thotë që e metutje. Sekretor politik quhet, sekretor politik ka qenë në lëvizjen e ilegale. Po ta pasues të Fadil Vatës, Behadin Hallaçi fillimisht tani. Hashim Thaçi, tutje apo? Nuk, Hashim Thaçi është me UÇK-n. UÇK-ja është organizim tjetër. A ka qenë brazë zhvlefshëm, po thejmë kështu në atë kohë? Jo, sekretari politik i një organizatet për gjithshme ilegale është funksion shumë, është shumë një gjona, është kryesori për gjitha. Ndërsa këto drejtorit dhe gjona tjera pasta janë pjesë e setërës. Mirë, ju falendrej shumë për këtë, Zotë Shala, e di që e tha që keni shumë për të folur, por ka që kishim kohë, vetëm krejtë shkurt, duhet të pësë dhe profesor kënë, kohëve të fundit të është lënë në hije në një farë mënyre, transformime për shëndërimi për profesor kësë në forësat armë të shëtë Kosovës. Qështë për shëndërën puna?
Ajo që mund themi këtu për transformimin e FSK-s dhe që mo është fakt i ditur, unë mendoj se çështja e FSK-s o zhvillu mirë dhe ka marrë një drejtim të mirë, sepse me iniciativën e presidentit Thoçi dhe me punët që janë bërë deri më tash, është arrit nga udhëheqja shtetënore që çështja e transformimit të FSK-s të imponohet dhe të pranohet si agendë edhe nga partneret tanë strategjik, nga SBO dhe partneret tjerë përëndimor. Dhe une këte e vlerësoj sukses shumë të rëndësishme dhe e rëndësishme është që kjo është bo agendë, ndërsa për momentin sa do të shkojnë 5 muaj apo 6 muaj më vonë, nuk mendoj se është e rëndësishme kjo kohë. Ju, a jeni të përgatitur për çdo rast nëse shkon shpejt? Kjo çështje. FSK-ja është e përgatitur, ajo ka qenë e përgatitur edhe më herët si në aspektin e strukturës, si në aspektin e planifikimit. FSK-ja është e gatshme, ajo është duke kryer detyrat me misionin aktual që ka dhe pret vendimin politik nga udhëheqja. A keni pas kontakte me presidentin ose me kryeministin apo kryeparlamentarin për ta shtyrë sa më shpejt këtë çështje? Këto janë aktivitete që ka zhvillu ministri dhe komandonti dhe janë të ditura për opinionin publik. Qysh është përshtypja juaj, kur do të kryhet kjo punë, do të bëhet transformimi? Nuk mund të them ndonjë datë, ndonjë diçka, sepse në jetën politike, në aktivitetet politike, po që se do të sakton data atëherë, mund edhe të gabon njeriu, por e rëndësishme është se transformimi i FSK-s është agjende përbashkët me partnerët tanë strategjik dhe sigurisht se këtë vit do të ndodhë. Faleminderit shumë, zotë Shara. Mëndër që u shërë. Faleminderit shumë dhe u shikusë në ndërua që në ndoqët. Qëndrojnë dhe me te me Klan Kosovën dhe Orën e Fundit. Home sjell brendin italian Moneta, ti kanë me cilësi dhe cilësitet. Me sipërfaqe jo ngjitse dhe me fort sigure. Cilësia është kursem. Komodita Home. Nuk jam i vetmi që filloj ditën me kafe. Që inspirohen për aventurë. Për adrenalin, kudzim. Nuk jemi vetmi që momentet më të mira i doj me shëshnin. Prince, i vetmi. 3-1, të inspiran. Mos e mbaj veç për vete. Me paku tip koroming për Shqipëri, Maqedoni e Maltëzi e kene internetin më të shpejt e më të lirë. Sinshpe, zgjedhni pakun ditore me 200 MB për 1.5 euro, pakun javore me 1 GB për 5 euro, apo pakun mujore me 2 GB për 10 euro. Ipko Roming, sinshpe. Paketova krejt me një da. A mujt edhe TV-in me shtin qatë hartë? Thuj edhe fixin. Edhe internetin. A duna me ordu në atyja? Ta vinte ti, si pizzen kure porosi. Tjetër, qa munësh, mos e në aldur. Muj me marë telefona me 0 euro. A munësh pra mu me ma bo, po shpejt e jup. Tutto kompletë 10 vjet me full me zvjeti papore. Po, mëre muj. E së mbohet keq ky paketim? Shumë ma lirë se në Dallas. Para menu prej 25 euro në muaj. Paku Pro është paku e bizneset me të tonat. Merë pakun duke telefonuar në 049-700-900. Kry pun shlirë. Ipko Biznes. Charlie, për të gjitha ta që duan më shumë për këtë sezon, Charlie sjell koleksionin e ri pranverë verë 2017. Dhuroni lumturi vetes me blerje në koleksionin e ri. Kombinime pa fund, ngjyrash dhe modelesh për të gjitha shijet dhe moshat. Mirëpresim në Charlie në katin e parë në Grand Store. Charlie, për të gjithë.
Duke a mërzi telefoni që e ki, merë një Vivax S500 për 0 euro dhe paguaj vetëm pakon plan 2 me 500 minuta, 500 SMS dhe 1.5 GB. Të gjitha, vetëm për 15 euro në muaj. IPKO, fëlshlir. Unë me shoqen time e Donën kemi shumë gjëra të përbashkëta. Një prej tyre është dhe vendi ku ne i rregullojmë vetullat, bëjmë grimin, prejmë, ngjyrosim dhe trajtojmë me keratin flokët, rregullojmë thonjët me shellak, kryejmë depilimin me dyll të arit dhe për fund një spa pedikyr me masazh të trupit dhe shputave të këmbëve. Të gjitha në një vend, po kemi kohë edhe për kafe. Qendra dermatologjike Estetika, bukuri e shëndetshme. Një kafe, ju lutem? Pa tjetër. Riko, zgjidhje inteligjente. Prince kafe turke. Gje e princin. Nisim informacionet nga Shqipëria. Misioni i David McAllister në Tiranë për zhbllokimin e ngërshit politik ka dështuar. Mediat në Shqipëri thonë se nuk ka zgjidhje nga negociatet e mbrëmjes sonte mes palëve. Thuhet se nga majoranca kanë deklaruar se nuk ka zgjidhje, por do të ketë zgjidhje më 18 qershor. Ndërkohë, derisa kryeministri Edi Rama, sekretari i Partisë Socialiste, është shprehur se është për vazhdimin e dialogut, por pa kushte, në anën tjetër lideri demokrat Lulzim Bash ka thënë se Rama u caktoi një kusht të turpshëm atyre për bisedime. Posë që nuk ka pranuar asë si të shoj karigën dhe të lëshoj rrugë pra qeverisë teknike, si pas Bashës, Rama ka vendosë një kusht duke thënë voto vetingun që të luftojmë drogën. Kreu i opozites paralajmëroi se në nisje të javës e arshme do të ketë përshkallëzim të protestës dhe mos bindje civile, ndërsa ende nuk dihet nëse diplomatët e huaj që kanë ardhur për të gjetur një zgjidhje për ngërshin politik, do të vazhdojnë edhe më tutje të angazhohen rreth kësaj çështje apo do të kthehen në Bruksel. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mes ditën e sotme pranë mbikalimit të Sukthit në Durrës, ku dy persona janë vrarë me armë zjarri, njëri nga ata u that ishte punonjës policie. Autoritetet shqiptare bën të ditur se ngjarja ka ndodhur rreth orës 14, ku dy viktimat ishin duke lëvizur me automjetin e tipit Audi, kur dyshohet se janë qëlluar nga një automjet tjetër. Viktimat janë identifikuar si shtetasit Ervin Dalipaj, i cili ishte ish drejtuesi policisë në Tiranë dhe ishte shpallur në kërkim se i përfshirë në një vrasje në Durrës e kishte këtë të martë një seancë gjyqësore. Viktima tjetër është shtetasi GD. Shkaqet e vrasjes së dyfisht janë ende të paqarta, ndërkohë që forcat shumta policie kanë dalë në vendin e ngjarjes. Të paktën 18 luftëtar kurd, të cilët po luftonin të ashtuquajturin në Shteti Islamik në Siri, kanë mbetur të vdekur pas sulmeve ajrore të Turqisë, ka raportuar BBC. Nga milicia kurde kanë deklaruar që pozicionet e tyre janë goditur nga disa sulme ajrore mëngjesin e së martës. Ky grup është i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, cilat konsiderojnë si njëri nga komponentët kryesorë në luftën kundër ISIS. Ndërsa Turqia ka deklaruar që ka sulmuar terrorist të lidhur me Partinë Kurdistane të Punëtorëve. E nga Observatori Sirian për Drejtat e Njeriut ka deklaruar që të martën janë sulmuar pozicionet kurde në provincën Hasake në veri të lindjes së Sirisë. Në radh janë minutat për gjithë adhuruesit e sportit, që të marrin gjitha informacionet e fundit. Me në studio është Emanueli. Sot s'ka sport dhe qila me bu ma. Apo? Si e kaluar? Mire, jo si, ne? Dërin gjithë prej? Ok, shumë futbolistëve u ka siguruar kontrata dhe prova në për klubet në ndryshme evropiane, si në Francë, Belgjikë dhe Angli. Menaxhiri Shukri Aslani ka bërë zgjidhje edhe për lojtarët me prejardhjen nga Kosova. Ai ka folur për emisionin Minuta e fundit të nga Kosova edhe për lidhjet që ka me klubet të ndryshme. Është futbolisti përfaqësues e Kosovës që bën karrierë në Belgjikë. Mërgim Vojvoda ishte një kohë të gjatë pjesë e ekipit Standard Liège nga gruponshat.
Po ndim në këtë drejtim i dha edhe një menaxher kosovar që vepron në Evropë. Shukri Aslani tregon se me cilët futbollist tjerë ka bashkëpunim. Samir Ujkane për shkakun ka bashkëpunim, për të në kombëtarës son apo seleksionit, më thonë më mirë. Tash rishta zi kam edhe me Adenuhiun, do më thonë, një bashkëpunim. Do të shofim sa do të konkretizohet apo jo, se dhe të shkon punët. Mërgim Vojvodin natërisht, që është në Belgjikë, të cilin e kam kontraktuar që herën e parë me Standard Liegjin. Aslani merret me profesionin e menaxherit të futbollistëve që një dekadë dhe thot se i ka lidhjet me shumë klube të mëdha në për Evropë. Thuja përveç Ajaxit edhe Feyenoordit me gjitha klubet tjera kam kontakte. Në Belgjikë punoj shumë, edhe ma shumë se në Holland, bile. Pak në Francë, në Angli punoj shumë, sidomos me akademi, dhe më thëmë, me gjitha grupet, ndoshta përveç Arsenalit dhe Manchester Unitedit. Ai aktualisht ka në menaxhim 20 futbolist, ndërsa tani për një javë do të qëndroj në Kosovë. Do mundohem që të përcjellë disa loj, për të cilat unë kam interes, natyrisht kuadër të tyre dhe do një lojtar që do të mund eventualisht të bije në sytë. Megjithatë, ai e pranon se cilësia në futbollin e Kosovës nuk ka pasur ngritje të dukshme pasi sipas tij nuk është investuar. Së fundmi Aslani e ka dërguar në provat e ekipi anglez Aston Villa futbollistin boshnjak Enes Mahmutović, po ashtu Elvis Mehanović kaloi te Genk në Belgjikë, ndërsa Emir Bjelić nënshkroi me ekipin francez Metz. Ekipi basketbollit të femrave Prishtina për grup moshat në 16 vjeç ka hyrë në histori të këtij sporti në Kosovë. Ato kanë arritur në fakt të dalin kampione në kampionatin e Kosovës që është organizuar për herë të parë. Jo rastësisht gjuajtjet u përfundojnë në kosh. Këto janë basketbolistet e klubit Rinvest Prishtina, kampionet të kampionatit U16 për femra, që mbajt për herë të parë në Kosovë. Trajnerja e tyre thot se nisën keq kampionatin e kadeteve, por më pas gjërat ndryshuan. Lojën e parë me vërtëria basket, kena pas humbje, ku jena shku vazhdime, për dy pikë kemi humbë. Ka qenë pak fështirë përshka sa kanë fillu vajzat me bashkëpunu edhe njona me tjetërën nuk e njofshë mirë. Unë e trajnere hera parë për mu pas asaj humbjes, ne nuk kemi pas asë një humbje, deri sa u bënëm në fund kampion. Epiteti kampion nuk është gjithë shka për këtë klubë. Nuk kena pas konkurrencë për ekipin të me konfjallin, edhe zakonisht për U16-at unë menoj që ka shumë pak interesim për vajza, edhe pse mirën shumë pak me to. Artina Asani njëkosisht kryen detyren e trajnerës këtu dhe luan si seniore të klubi Prishtina, gjë që është sfiduese për të. Është pak fështirë se po do të me menu shumë a shumë detaljesht, sana që për se cilën po do na me menu, dishka që nuk e ku me menu vetë. Vetë kur ku menu, i menoj ato që unë kam i bo, kam i pasu dhe dhe cit. Merita pse klubi u shpal kampion, ka dhe Besiana Martinaj që u shpal MVP. Në gjysmë finale unë i kom pas rekordin e pikëve, kom dhënë 39 pikë, në finale i kom dhënë 28 ndoqët, po kështu statistikat edhe në kampionatin evropian e kom pas 15.2 për ndeshje. Kjo është performanca e jashtëzakonshme në krahasim me kohën sa bëjnë stërvitje. Kena dy herë një javë stërvitje me kadete, nuk është ajo që na merr shumë kohë, po i përkushtohemi shumë gjatë asaj kohe. E bëjnë shumë e qef. Nëse s'bëhet, do të thonë mirë, këtu mendoj me dalë jashtë, me vazhdu karrierën si basketbolliste. Bordi ka synim të shpeshtoj stërvitjet nga dy herë në javë në katër dhe të tërhiq sa më shumë femra të merren me këtë sport, e sidomos ato që kanë cilësi të mbajnë brenda shtetit. Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit kanë nënshkruar të martën memorandum bashkëpunimi me komunën e Lipjanit me qëllim mbështetjen financiare për projektin ndërtimi stadiumit të qytetit Sa Mikel Mendi, në të cilin projekt MKRS do të investoj 450.000 euro. Ministri Kujtim Shala dhe kryetari Lipjanit Imri Ameti në këtë rast thanë se ky investim kapital ndihmon zhvillimin dhe avancimin e futbollit në Lipjan. Shala gjithashtu shpres se MKRS-ja po punon në shumë drejtime që të ndihmoj komunat për përmirësimin e infrastrukturës sportive në mënyrë që të krijojnë kushtet të vëlletshme për zhvillimin e më të tjeshëm të futbolit, sidomos në këtë fazë kur futboli i Kosovës është ndërkombëtarizuar.
Federata Shqiptare e Futbolit ka nisur fazën e saj për aplikim që të siguroj organizimin e finales Superkupës e Evropës pas 2 viteve. FSHF është në kandidatur në këtë garë me shumë vendet të tjera për të kërkuar të drejtën nga UEFA si vend organizator për Superkupën Evropiane, më saktësisht finalen e saj në vitin 2019, kur edhe përfundojnë punimet të përfundojnë punimet në stadiumin Arena Kombëtare. Deri në fund të muajit, do të plotësohet gjithçka që kërkuat për të kaluar më pas në komisionin e posaçëm të UEFA-s me datën 6 qershor, i cili bën edhe të gjithë verifikimin e pikave të kërkuara. Vendimi për finalen e Superkupës Evropiane do të merret në shtator të këtij viti. Newcastle United nga sezoni i ri do të luajë në Premier Ligën Angleze. Dy ndeshje para fundit në ligën e dytë apo Championship, ata kanë siguruar vendin e dytë që çon një nivel më të lartë garash. Janë golat më të rëndësishëm në 44 ndeshje të këtij sezoni. Me fitoren 4-1 kundër Preston North End, Newcastle United zyrtarisht ka kaluar në Premier Ligën Angleze, edhe pse kanë mbetur 2 giro për të zhvilluar. Perez këtu i realizoi 2 gola, kurse 2 të tjerë u shënuan nga Atsu dhe Richie. Për mysafirët golin e vetëm e shënoi Hugill. Newcastle United, klub me tradit 124 vjeçare, këtë sezon në ligën e 2 të Anglisë apo Championship, përfundoi në vendin e 2, ku nga 44 ndeshje deri tash, ka 27 fitore, 7 barazime e 10 humbje. Në 88 pikët e grumbulluara, kontribut dha dhe trajneri spanjol Rafael Benitez, kurse punën e ti, një vjeçare në klub, e kanë quajtur Rafalushën. Golashënuesi më i mirë këtë edicion i Newcastle është Dwight Gale me 22 gola. E bashkë me Newcastle, Premier Liga do të pasuruat edhe me Brighton and Hove Albion, ku këta janë kampion të Championshipit. Në histori 115 vjeçare të këtij ekipi, kjo është hera e parë që do të luajnë në Premier League, prandaj gëzimi ishte i madh. 4 skuadra tjera që do të luajnë në play-off për të kaluar në Ligën Premier, për momentin janë Reading, Sheffield Wednesday, ku luan sulmuesi Kosovës atë dhe në Huiu, Huddersfield Town dhe Fulham. Kjo 4-she mund të ndryshoj në dy ndeshjet e fundit të mbetura për të zhvilluar. Kaç për sonte nga sporti, vazhdoni me orën e fundit. Natën e mirë. Mirë, Manuel, faleminderit, natën e mirë edhe ty. Do të flasim tani për kinematografi, saksisht për vlerësimin që u bë aktori kosovar Selam Jusufi për rolin e tij në filmin Eho. Ai u nderua me çmimin aktori më i mirë në Festivalin Evropian të Filmëve të Pavarur që u mbajt në Paris. Ky është aktori kosovar Selman Jusufi, teksa luan njërin nga dy rolet kryesore të filmit Eho me skenar dhe regji të Dren Zherkës. Projekti filmik i Zherkës flet për humbjen, vetmin dhe për një lidhje të pashprehur, që i bashkon dy prindërit në mosh, larg nga njëri tjetri përmes një aksidenti fatal. Me këtë rol, aktori 66 vjeçar, fitoi edhe çmimin aktori më i mirë në Festivalin Evropian të Filmave të Pavarur, që u mbajt në Paris. Edhe pse nuk e priti këtë çmim, Jusufin e gëzoi shumë ky vlerësim. Unë kam një çmim që respektoj më shumë ti, për në vitin 2015, unë kam marrë çmimin kombëtar për vepër jetësore në teatr nga Ministria e Kulturës, dhe ky është çmimi i cili e përmbyll portretin tim. Unë jam aktor ekskluzivisht i teatrit. Me rolin e tij në Eho, aktori thot se paraqiti një karakter kosovar të pas luftës. Konkretisht është një ish gazetar dhe montazher i Radio Kosovës, atë Radio Prishtinës, sot që personazhi është fiktiv, flet për një periudhë mas lufte, në më thonë, ato që i përjeton krijuesi mas lufte, dhe është një personazh që është shumë fatal. Për çmimin që mori Jusufi, po mburen edhe në qendrën kinematografike të Kosovës,
e cila edhe e mbështeti këtë film. Përveç që është një sukses edhe një gjë shumë e mirë për aktorin, ky çmim është edhe një mirënjohje për gjithë aktorët kosovarë, mirënjohje për filmat që janë duke u bërë kohën e fundit dhe mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës. Në festivalin ku aktori kosovar u nderua, konkurrent ishin 73 filma nga 28 shtete të ndryshme të botës. Filmi Eho u shpërblye edhe rreth një vit më parë në Montreal, ku e pati premierën ndërkombëtare me një vlerë monetare prej 40.000 eurove. Në Shqiptarqe kemi zgjedhur sonte që t'ju sjellim një pjesë të bukur, ama shumë bukur të Shqipërisë. Është kjo Korça e zbukuruar akoma më shumë me ardhjen e pranverës dhe çka të them tjetër, pos shijojeni këto fotografi të mrekullueshme. As pak e mrekullueshme nuk është video që do të shohim në vazhdim, fakt fundin e ka me fat të mbar, por që si fillon është vërtet e trisht, një gjyshe ka harruar mbesën e saj, dhe shikoni se si kjo mbesë përfundon nën dy vetura, por që fati madh kësaj radhe ishte që ajo për shkak të shtatit që ka shumë të shkurtër, ka shpëtuar pa u lënduar fare. Do të thotë ka përfunduar fillimisht tek kjo vetur, më pas edhe tjetra nuk e vrenë fare, dhe më pas ajo që thonë fatin fatkeqësi është që ajo ka shpëtuar pa lëndime. Komodita Home sjell brendin italian Moneta. Ti kanë me cilësi dhe cilëtet. Me sipërfaqe jo ngjitse dhe me fort sigure. Cilësia është kursem. Komodita Home. Super ofertë me produkte kuzhine, blej një, merr një gratis. Enqelqi 4 këndore për pjekje 12 cm, 1+1 gratis. Set pjata shbon qajna 84 pjeshe me 20% zbritje. Enqelqi për salat me dizajnet të ndryshme, 1+1 gratis. Set gota 17 pjeshe në 3 mazësi, 1+1 gratis. Set gota shbon qajna 61 pjeshe me 20% zbritje. Komodita Home. Me produkte kuzhine, blej një, merr një gratis. Set gota 17 pjeshe në 3 mazësi. Set gota shbon qajna 61 pjeshe me 20% zbritje. Komodita Home. Jemi tek moti, e mërkura në fakt ka filluar tashmë që 13 minuta, por si do tjetë sa i përket të motit, të emsojmë nga Vanesa, që tashmë është në studio. Atëherë sot mbi vendin ton do të mbajmë të kryesisht ikfjellët dhe me rrezet e diellit pothuajse gjatë gjithë ditës. Temperatura minimale do shënoj në 3 gradë në Mitrovicë, kryeqytet dhe në Frejzaj, kurse nga pjesa mbetur ditës temperaturat do të ngritën, ku shohim që Gjakova do të jetë vendi me temperaturën më të lartë edhe për sot me 22 gradë. Mot i ngjashëm sikurse tek ne pritet të mbajë edhe në Shqipëri. E Korça do të jetë vendi me temperaturën më të ulët deri në 1 gradë. Kurse ajo maksimalja edhe për sot do të regjistrohet në Fier me 23 gradë. E shohim edhe pjesën tjetër të rajonit dhe vrim që pjesa më e madhe e saj do të përshkohet kryesisht me mot të kthjellët. Rozhaja Malit të Zi do të jetë vendi me temperaturën më të ulët nga 0 gradë. Kurse ajo maksimalja për sa i përket rajonit do të regjistrohet në të Tovë deri 25 gradë. E shohim dhe kontinentin evropian dhe vrim që pjesa më e madhe e saj do të përshkohet kryesisht me mot të ndryshueshëm, e në disa vende pritet që të ketë dhe mundësi të rreshjeve të shiut. E vendi me temperaturën më të ulët do të jetë Oslën nga minus 2 gradë. Kurse nga pjesa mbetur ditës temperatura do të ngritën, ku shohim që maksimalja do të arrijë në Athinë deri 24 gradë.
Krejt në fund, rikthehemi grafikës së pushimit për 60 vjuse dhe shohim që temperaturat minimale do të ndërmjet 3 gradë deri në 11 gradë, kurse maksimale 13 deri në 23 gradë. Kafe Turke, gjeje princin. Por më shumë informacione, klikoni në portalin ton klankosova.tv, na shkruani në info@klankosova.tv ose ora e fundit @klankosova.tv. Do të takohemi sërish në terminin e njëjtë në orën 23. Natën e mirë. Natën e mirë.